Fuqia me të cilën goditi tornadoja shtetin e Kentuckit ishte jashtëzakonshme. Kjo fatkeqësi natyrore shkaktoi vdekjen e dhjetra njerëzve, ndërkaq dëmet materiale ende janë të palogaritura. Por më të keqës i shpëtuan shqiptarët që jetojnë në këtë shtet amerikan. Deri tash nuk është raportuar për ndonjë viktimë në ndonjërin prej 200 familjeve shqiptare në këtë zonë. Megjithatë, as këta nuk e kaluan lehtë, pasi erërat e forta thonë se ishin të frikshme. Sa kena informata se shqiptarët nuk ka të lëndum asnjë. Ka bodomet moja, ka rreth në periferi qytetit Kentuckit. Kosovari Artan Maliqi thotë se nga fatkeqësia pësoi një familje bosnjake. Janë nga Bosnia që janë 2.000 baba dhe nona të mytën. Klani ka kontaktuar me disa shqiptarë në Kentucky që konfirmojnë se nuk janë dëmtuar fort nga tornadoja, përveç problemeve të përgjithshme. Rrym në disa vende njashtori nuk ka, internet nuk ka. Këta tregojnë se autoritetet u kanë sugjeruar banorëve të qëndrojnë në përbodrume nëse kanë, pasi ato janë vendet më të sigurta në raste të tilla.